Përshëndetje shikues të nderuar. Sot për pjatën time do t'ju tregoj një recetë e cila vjen nga Greqia, domethënë është një gjyvesh grek, tipik grek, i cili përgatitet bashkë këtë sezonin kur ka shumë pemë dhe perime. Unë i zgjodha pothuajse të gjitha perimet, të cilat ju nevojiten për gjyveshin grek, e ato janë çepët, hudra, tri lloj ngjyre të specave, magdanoz, mish, domate duhet t'i qironi mirë, pastaj tigrini im, dhe gjithashtu patrigjanin e zi duhet të prini kështu në kocka, t'a boni me kryp, pastaj leni gjysore, e shpërlani dhe pastaj e shini procedurën ma vonë. Dhe më tonë, këto të gjitha jon të gatshme për të filluar t'ju tregoj për receptën e gjyveqit. Fillimisht të merrni nëse keni fat në pas tenxhere të shaferit, do të përgatisni shumë ma lehtë dhe shumë ma mirë. Atëherë merrni qëtë një në fund të tenxheres pak vaj. Pastaj i qëtë një kirë. Qep duhet me qenë të prera, jo edhe bash im, nuk do me thonë që duhet me qenë im të preme, por edhe jo më dhadë, si pas dëshirë. Dhe gradualisht tashti një mas një i përgoni të gjitha perimet. Pastaj edhe një hudre. Është një gjyvesh shumë i mirë, për arsye se mund të gatuni dhe të leni në frigorifer, kështu mund të qëndrojnë diku deri në 4-5 ditë, dhe të shoqëroni me pasta, me pire, me patate, me pilav, me çka do që të keni dëshirë. Më thënë, është një recetë i cila mund të përgatitet edhe për disa ditë. Dhe kështu, pasi të janë përgur qepë, e shto një mishë, po ashtu të cilën e keni prej në kubat vegjë. Mish nuk keni nevoj me qitë shumë, vetëm sa për shumë. Më thënë, ma më rëndësi është një përmbajtë gjitha përinë. Dhe këta e ashtë një kripe. Pa tjetër, gjethe dafinës, janë shumë të rëndësishme për këtë recetë. Qëtë një dykon 3 deri në 4 gjethet në dha dafinës. Dhe këtë të ashtë edhe në dykon për 20 minuta të përgohet kështë me qepë dhe hudër. Edhe të ashtë fillon të shtojmë perimet rrallë. Me rrallë, të ashtë i shtojmë spicat. Këtë gjyvesh nuk përmbanoj, do të thotë është vetëm me perimet ato që e qëshoj langu në vend. Uj, nuk kem nevoj në shtu. Edhe një ashtu pak të verë, të zi. Gjitha shtu edhe pak oregano. Tash mundemi me fillu për në pregatitjen e patrigjanave të zi, sepse vjen një kohë, edhe atër ato përgatitën në këtë mënyrë. Në një tigan i veni pak ma shumë vaj, si kur do një me fërgu patatët. Dhe këto i deni të fërguon ka dalë, të eri sa të përfundojmë gjithë gjyveqë. Pas i kemi shtu spicat, të shashtojmë e domatet. Të me tonë është pjesht një recept shumë e mirë, si do mësë është e mirë të pregatis një pjesht të stansh, kur jonë të gjitha perimet të presta. Dhe
e keni se gjithë sa më në vend. Edhe në fund, pastaj, ja shtoj magdanolin. Ta shtoj e lojnë pak, dhe risa të lojnë këto, dikun rrës 15 minuta. Edhe ta shpasi të jenë skuqën partizhanat e zi, i meni nga tigani, i kulloni pak nga ngjyra, dhe i veni në të nxjere ku, ku është gjyveshi tja. Tash i veni gjithashtu partizhanat e mbetur. Këto e përzinë mirë. Dhe veni të zi dheri sa bon partizhana tje. Shpare me mundëson gjithmonë me bo qka du, dhe më thonë asë një recept nuk isha mujtë me realizu ka që bukur e ka që mi pa prodhimet të shparët. Për arsye se thjesht kur po shkoj atje po më bin ndërmend të gjitha receptat që i kom në kokë, do të thonë ma kujtojnë perimet e freskëta, ma kujtojnë djathnat e ndryshëm, prodhimet e qumshtit, të gjitha, po ashtu edhe prodhime të tjera të cilat nuk mund t'i gjeni ndoshta në shumë hipermarkete tona. Prandaj falenderoj shumë për arsye se shumë më lehtëson për me zgjedh se cilat recetat i gatuaj për pjatën time. U fërguan edhe pjesa e dytë e partizhanave të zi. Shikues të nderuar, duhet të keni kujdes, duhet të skuqet kështu, në këtë ndyrë, domethënë tamam si ajo fjala popullore që thot me kone rresht. Për arsye se nëse skuqet kështu, atëherë do të ngelin copë ashtu, pa u prish edhe në gjyveç. Domethënë kjo është shumë e rëndësishme. Edhe, ja shtonë edhe këto. Dhe kjo tash veç e ka marat gjyren të cilën është e duhur, dhe më thonë njën të potuese se të gjitha në gjyrat e mira dhe gjitha shtu shirë dhe qanë të i japë edhe mishi nga mishtoria mish të cilë është i ri, i fresket dhe shumë i mish. Dhe tash mas fundi, jashtoni një tubë McDonald's. Rëndësia më e madhe do të thotë është për këtë gjyveç është gjethet e dalfinës, perimet të freskëta, patigjanat e zi që para prakisht duhet të fërkohen dhe gjithashtu McDonald's një tubë. Në thonë mjaft. Shumë zakonisht nuk e përdorim një tubë, por për këtë gjyveç e donë shumë McDonald's. Thonë kjo është e fundit, edhe tash e përzi mirë. Dhe e lojmë diku për 10 minuta dhe ky është i gatshëm. Dhe ja, tash gjyveqi është i gatshëm. Dhe mund ta servojmë. Kushtenderuar ishte kjo receta për gjyvesh grek. Deri në misionin e ardhshëm, unë ju përshëndes duke ju uruar që të mirë.